Java që pritet të filloj, parashikohet të ketë përballje të ashpër ligjore ndërmjet mazhrancës dhe opozitës për sa i përket rezultatit për kryeqytetin. Kështu Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të çurtojë ankimimet e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për këtë rezultat, ndërsa Kolegji Zgjedhor me datën 3 qershor do të çurtojë ankimimin e Partisë Socialiste për sa i përket rezultatit të publikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për Bashkinë e Tiranës. Kështu, java e katërt pas mbajtjes së zgjedhjeve lokale të 8 majit duket se do të jetë vendimtare për sa i përket emrit të atij që do të drejtojë bashkinë e kryeqytetit në 4 vitet e ardhshme. Betejë ligjore ndërmjet përfaqësuesve të mazhorancës dhe opozitës mendohet të jetë e ashpër në kohën kur të dyja palët mbrojnë fort opsionin e tyre ligjor sa i përket fituesit të kësaj gare. Ndërsa Partia Socialiste do të vijojë të kundërshtojë vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për hapjen e kutive në të cilat janë hedhur gabimisht votat, mazhoranca pritet të insistojë në qendrimin e saj në të drejtën e çdo qytetari për të lexuar votën e tij si e drejtë kushtetuese. Të dy palët e bazojnë argumentin e tyre duke ju referuar ligjit, por që fjala e fundit i mbetet Kolegjit Zgjedhor për të vendosur se cili do të jetë kandidati i cili do të drejtojë Bashkinë e Tiranës, Edi Rama apo Lulzim Basha. Ndërsa argumentat për secilën palë janë të forta, kjo pritet të demonstrohet edhe në përballjen ligjore në Kolegjin Zgjedhor të premten e datës 3 qershor. Gjithashtu, një tjetër betejë mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste do të jetë këtë të hënë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kur të dyja partitë kanë ankimuar pretendimet e palës tjetër për Tiranën.